Që vendi ynë importon peshkë dhe prodhimet të tjera të detit nuk është një gjë e re dhe e panjohur, pavarësisht se sa paradoksale mund të duket kjo gjë. Por të importosh peshkë nga Kosova është me të vërtet një gjë e veçantë dhe e padëgjuar më parë. Gjatë vitit të kaluar, Shqipëria ka importuar afro 19.000 ton peshkë dhe prodhime deti, me vlerë të përgjithshme prej 62 milion eurosh, duke përfshirë këtu edhe Kosovën. Shqipëria është një vend me një hapësirë detare të konsiderueshme dhe me një vijë bregdetare prej afro 476 kilometrash. Nga ana tjetër, vendi ka edhe një numër të konsiderueshëm lagunash, lumenjsh dhe liçenësh natyror dhe artificial. Në raport me sipërfaqen, Shqipëria është vendi i dytë në Evropë sa i përket rezervave ujore. Kjo pasuri e jashtëzakonshme natyrore, padyshim që e vendos vendin tonë ndër prodhuesit më të mëdhenj të peshkut, por është tashmë fakt, një fakt ky që konfirmohet edhe nga shifrat se peshku dhe prodhimet e tjera të freskëta të detit shkojnë më tepër për eksport drejt tregjeve evropiane. Ndërkohë peshku që del në tregun vendas është për fat të keq peshk jo i freskët që vjen nga importi. Vendi ynë përgjatë vitit 2017 importoi peshkë dhe prodhime të tjera deti nga 49 vende të ndryshme, ku në majtë listës qëndrojnë vende të tilla si Spanja, Kroacia, Groenlanda, Italia, Kanadaja, Greqia e të tjerë. Për herë të parë, viti i kaluar shënoi edhe importin e peshkut nga Kosova, pavarësisht se sasia krahasuar me atë që vjen nga vendet e tjera ka qenë shumë më e vogël. Me sa duket pushuesit kosovarë që i drejtohen bregdetit ton, nuk duan të lënë pas dore dashurinë e tyre për troftën e lumit.